Disa nga problemet më të shpeshta të lëkurës që i hasim në klinikën tonë janë alergjitë ndryshme të cilat shfaqen tek qentë. Më të predispozuar janë racat për shembull siç është raca pitbull, sidomos pitbull blue nose, pastaj raca bichon frise, ku këta kur ushqehen me ushqime me bazë pezojmë të pulës apo të mishit të viçit dhe këto janë ushqime që mund të përmbajnë edhe grur, atëherë mund të nxit një reakcion alergjik ku kemi kruarje dhe disa nga shenjat përveç kruarjes mund të jenë kafshim i putrave, kafshim i qenit në pjesën e pasme të trupit, dhe normalisht kjo mund të ndodhë edhe kur qeni ushqehet me ushqime edhe shtëpiake, për shembull i vendoset buka që hajmë ne, pastaj ushqime të cilat kanë melmesa të ndryshme, dhe te këta qenë shpesh na ka ndodhur që të vinë për shkak të dyshimeve që pronari kishte pasur që ndoshta qeni ka një problem me zgjebe sarkoptike apo ndonjë problem nga parazitët të tjerë të jashtëm, mirë po që është e vërteta, këto janë probleme që vinë pikërisht me bazë ushqimore dhe janë alergji ushqimore, ku me eliminimin e ushqimit i cili ka nxitur atë reakcion alergjik, normalisht që rregullohet çdo gjë dhe qeni vazhdon jetën e tij lumtur.